E para një që unë nuk kam asnjë shans deputete që të marr vesh se çfarë bëhet në kasat e X numër supermarketeve që kam. S'kam asnjë shans të tillë dhe nuk kam asnjë shans të tillë të evidentoj se çfarë të ardhurash kanë ardhur tek unë në 5 fatura mbi një numër 250 milion fatura. Edhe auditi im edhe që i kam kërkuar të marr auditet të asaj personi besuar edhe të marr një ekspert kontabël do ta ketë vështirë për ta gjetur se ku janë futur këto. Do nuk kam asnjë shans më nga pas. Nuk më lejon ligji, sepse po ta bëja këtë gjë, do isha në kundërvajtje me ligjin, me konfliktin e interes. Po ta kërkoja një gjë. Ka mundësi. Po, zotit më falë, dhe një gjë se dëgjova që ndryri kolegu, atër tha, do ta din të kasjeri që ky është institucion shtetror. Po ku ta di kasjeri ku është institucion shtetror? A ka gjë shteti në një databazë si çka që bën biznesi privat që to janë institucione shtetërore e ti bllokojmë ato institucione shtetërore. S'ka asnjë gjë, ku e di? Do të them një gjë për të qeshur se çka më erdhi një informacion nga një punonjëse e një supermarketi kishte bër 11 fatura me bibliotekën e shtetit, me bibliotekën kombëtare. Edhe e këta shpyteni pse e ka bërë këto 11 fatura. Çuçi kupton vetëm nga të vjetrat, ju të rit kuptoni nga të rejat. Okay, faleminderit. Jo pa qëllim e bëra pyetjen sepse kjo shumë në fakt është shumë e faturave që kanë marrë nga burimet sigurisht publike për shpenzimet që janë bërë në big marketet. Dhe në qoftë se do të shqipnim edhe do të merreshim pikërisht me kërkesat formale të mocionit, do duhej që përfitimi, pra shuma që ka përfituar zoti Sinaj, duhet të ishte mbështetur me dokumentacion përkatës. Dhe do po vija ja çka kam, un kam për shembull, po marr vetëm një nga këto 10 fatura që keni marr, azili pleqve apo shpjet moshuarve ditore në Durrës, ka shkuar dhe ka bler detergjent edhe materiale dezinfektimi me vlerën 47.000 lek. Qofse ajo shumë ka dalë nga mbledhja gjithë shumave që keni në fatura, atëherë kjo nuk është përfitimi, kjo është gjiroja. Unë dua di sa ka përfituar zoti Sinaj nga të gjithë këto transakcione që janë bërë. Dhe të paktën kërkesa e rregullores apo parashikimi i rregullores kërkon që pretendimi juaj për shumën duhet të mbështetet me dokumentacion përkatës. Faleminderit. Faleminderit kryetar, faleminderit kolegëve për pyetjen. Spari unë nuk merre me normat e fitimit që ka kompania, sepse kushtetuta flet për përfitim të fondeve publike. Dhe përfitim të fondeve publike nënkupton kalimi i lekëve nga buxheti i shtetit në kompanitë për llogari në kompanitë në pronësi të deputetit Sinaj. E vërteta është që deputeti Sinaj në mënyrë të rregullt ka marrë dividendin, pra fitimin nga secila prej këtyre kompanive. Dhe kjo, që ka thënë fitimi, pra dividendi është fitimi. Secila prej këtyre kompanive që ka transakcione me buxhetin e shtetit, megjithëse gjykata kushtetuese është prehur qartë që nuk ka rëndësi nëse kanë kaluar apo jo efektivisht në xhepin e deputetit. Mjafton të kenë kaluar paratë për kompaninë dhe ju ftoj të lexoni rastin e Koço Koklimës. Po pra edhe ai akoma është. Kush është? Ku ka hiç? Po edhe çfarë pastaj është pasiv? Lutem përfundoni. Fitimet kush i merr? Pasivi, aktivi apo ajo që ka caktuar si dividendi është fitimi nga kompanitë? Po. Pra fitimi ai që shit fare, ishte akoma më tje... E pra e, kjo është më rënd akoma. Ju lutem për ai e kështë shit fare kompaninë kush e bërë deputet. Jo për faturën. Ai e kështë shit fare kompaninë dhe gjykata kushtetuese tha nuk më intereson
se çka ke bër, nuk më intereson a kanë ardhur apo jo lekët në te xhepi yt, më intereson që kësaj kompanie, kësaj shoqërie që ka qenë pronësinë tënde, i është shtuar vlera për shkak parave që merr nga buxheti i shtetit. Ndërsa në rastin konkret jo vetëm ja marr paratë e buxhetit të shtetit, po vetë deputeti vit për vit ka deklaruar dividendi, pra fitimin që ka marr nga kjo, nga këto kompani. Ku sigurisht brenda atij dividendi dhe brenda atij fitimi është 2 lek që ka përfituar nga ky transaksion. Dhe s'ka rëndësi vlera nominale sa është, 2 lek që ka përfituar nga transaksionet me buxhetin e shtetit. Dhe bashkëlidhur keni të gjitha provat që janë eksaktësisht këto kompani që në mënyrë të vijushme se flasim për caktim personit besuar, person të besuar ka vetëm për 4 kompani. Për 5 të tjerat nuk ka person besuar, sepse ato nuk janë me ortak Big Alt Groupin, janë me ortak shtetasin vullnet Sina, personi fizik vullnet Sina. Do kemi rast edhe në seancën e radhës të këshillit për të diskutuar, nuk është kjo seanca për të hyrë në detajet të tila. Prandaj unë ftova kolegun ta bëjmë në gjykatën kushtetuese. Po, një minutë, zoti Çuçi, edhe vijojmë zonja Fele. Më falë. Okej, okay, e kuptova, do më thënë, nuk ka një dokument që të... Pra, ju tha 36 milion, por 36 milion është gjiro që kanë bërë azilet dhe repartu shtarake ke Big Market. Okej, okay, kuptova. Pra, nuk ka një dokument të qartë që kaq 2 lek, si që thatë ju, i ka përfituar Zoti Sinaj nga këto transakcione. Kaq 2 lek, në rregull, e kuptova logjikën tuaj, faleminderit.